jam lu, jam lu këtë. Kam lu afërdita. Pasha zotit, pas po që afërdita. Të kjo afërdita. Që fëstona të njëtë vesh ke knena, qëllë ke në shpinë. O, dola e plotë, o, këtë në herë, se sho që kom pas mihrijen. O, në atë ko, po këtë në herë që shumë bëjshirë mëra ta sporta, të mirë të fillë, të qështë ta mënë qëpë. Shkëshet e një gjerenike, u bëjke s'po të kryke. Ta shkje, 30 skutera e kallet një kërsh atje. Ty ty qike jetu mërdhje dhe eshën të bëjt s'po ta. Ma më shënë njësën mërdhë, a je fejume e mërdhë mërdhë? A se fejume, a s'më shënë. O që, o krejt vipat që shtë thonë se ty bërë rëkje pa dikën kërë. Jo, krejt lirë. Po he që soj. Ta shak për së rezisht të qishve, që di ka në ka, për tërke bukuroshe, për tërën pa di ka në harro. Jo, me kjeze, në shta kopja e rak, krovi nuk ajtë. Ja, ati qire, është mundësia më rakë pa frajera, kjo se shumë bukra, s'ka djoll, nuk gëzën kush mi ju gjuë, kje rëndet. O, shirë ma këta të lidikës, o, të olat plasta. A jemi mirë? Mirë, falim mirë. Apo lullëmi, s'po të bëjmë bresh pesh me full, atje. Nuk për full atje. Kush ke full në nësë? Ti për cjell shë veç rëtëkën pejtet. Pejtet dhe atu e qesin veç hashimin. Veç rëtëkën pejtet. Kush ke full në nësë? Fat ma gyllin stalë shesë juve së këshiri kërë. Qaka? A ka nga nga vëmë? Paj për zëtëron që ta më smëjtën? O zëtë ma shumëti. A tjerë me ka marjerën o ti? Për zirë me shumë ti që shumë pëlqenë Po që është dim, që është ju vina të ideja me thonë, ta shtërën a rrugën e ta shtërën për mdjelën e ju në zhejën e shkëndalte, ku hinë, ku dolin e fund kërë që heqë? Rënjë. Që më bëkërë është amisi, o ta hozë, zamërën për e mirës. Na emë? Oj. Që ojë? O dolo, nëse për na imi. Tere, tere, kamarjerë. Kamarjerë, o kamarjerë, kamarjerë. O kamarjer! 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 O kamarjer! Që, no, kamarjer! Shabedën? Që si e gjallan, shabibën, që shë shabro, atë atë e krejt, mira, për lona, shabibën, ja. Shakimër? Që shë ki bisim. Shabë e folë mërë kështë? Që a kini me hangër? Kem qifte, që bua pa... Bima, bima, bima e kakull. A më nëshë më 2 kila së gjokë? Me veti, je me veti. Me veti, ti marë. Shabë e dëndi? Edhe ke 2 kila së gjokë se me naunë, me veti. 2 kila së gjokë me veti, a? Pë. Oke, një smetin, një, së dënë. Shpet pejen, thash, më shumë. Më shumë dhëpshë. Zenin. Esh mërë bojo, esh bojo. Më pëtë vinë zenin. Esh mërë jare, esh më qafe, pash familjen, jare. Oj, no, ti shë mërë ti gjakë borë, qërë. Amet, o ti, amet apë shtjelë su gjukin, amet apë më dhome veti shpetën. Mas porin, djallër, si jë gjakë mësë kini prakë problem me gjini edhe me gjurë shqipe. O ti e, po e ti e. O ti e. Qashtë? Shakimër, po ki gjuë ju, një shabë e bënë, hajtë. Esë mërë bojë, hëpë. A më ta pru fillë, a më vënë. Më vënë, më vënë, bëjë marin atje, hajtë. Hajtë, djolë janë se, oh. Kërë kemë së mëri të gjakë posë. Ta i thujnë djolë e qikë qërë, për qatë dy djolë i kështë të zëmë pëdallë. Pëdallë, pashu. Ma mirë mi posë tasë që i ka bëlej martën, ashtë të dhe nërë dolin të mirë, në një nëllë për veti. Po ne kam punu në Mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me... Po valoj në pali leke, për tani kjo ndryshe, jam nëse boni pare që i ti lek pal. Po, kam punu, atë në atë kjo këna punu, në fërtere, jësë i fërtere tash bishtin që i kash, kërës më në qëtë atë që të cësë dura. A atërëm kujtuat të fërterea me bisht që i kash, prej kërë i dore, këta i shëvun kështë. A shënë zoti, po, më kujtuat që cësë, dukon, O kanë tjetër dhja që i ka e më kanë, tash ju tre ati një botë budalis me krejt, bukra kështë krejt, se po vesh një ngështë krejt, po pëtë qura sa dushë, po t'kallë zëjri një asë, dhe t'a dhe vesh, i sholla i kena shnësh, pëllkuna për i veni, se këtë... A ta tiri venon doktorin për analiza, se qëte pas ka shkru numrin e t'li fënit? Pas ki qa thirë. Prec. A dhe, a doktor, që i ka ndoll? Si gjithë? E të lati ka ndoj ma mirë? Vete urina, urina qysh? Vete vetë gjyre në urines? Që më ndoj... Mantijat? Po më falë me konjëm të folën, e? A e doktorit e? Ta filit e koka. Ta filit. Sjeni, trënda filja. Njëzet e ca vjeqe. Po. A me pak ta filin? Për su gjokë, diqka për thënë. A dhe? Ta fel që shije se që i ka asë një numër se mon men se Je ka kry shkollë në mesme për ta shpekryjnë që ashtu që shpekryjnë e dina dhe vetë E ku më kry mirë A i ndonë man tijat A i keni bokshtu me mirë shave që a këni kalëzue Qëtë mi na pas që aty në për na pas Vete për mua Haj, të rënda, qysh? O të tona i se mërë Për? Ju bre Qysh mërgjona? Shuj bre Ja, ja, ty nuk pëthëm, që i kësë me pëthëm, shu i bre. O, jo, ty. Po, hej, a ki numër në doktorit dhe se da analiza i qova mi bo?
Apo më hapni numër. Zero këpë. Ona më i mashtu. Ju i bre, jo bre ty çikës. Dë, dë. Dë, dë. Po, që, hajt, hajt. Që shkaj fundit, së smarë? Jere, ka të... Më smarë, që kërë e kjo, në unë qëtashin, le telefon. Mi lak, i lak, meni shu që sta më nëzvisër, smuhët, shkën në atje të detektori, shdë jo, për, ja bojnë analizat që shtojnë në dorë, ja bojnë analizat komplet, veç kepi, thetë më si qëtë, në dorë, ja dhojnë. A, këtu katastrofë. A dhe, të këtër që shi e me herta e gruja, me shami për. Analizat që shka ndalë? Qysh? Ngjyra urinës, ka dife? Po? Këti ole bre, ole se për ty shuj, qysh? Veshka... Shuj bre, ja ty shikesh! Re shu të veshka... Gjoku... O shuj bre, se nëmë si kam dorë kërë... Qysh me gjoku në atë, kur se kom pas gjoku në atë... Dhe këtë ramëja ti dhe na i ditë me shtu, që shpa thu ti? Qish për thumë i shkuj bre, për thumë i mledh bia të sonë ta? Po më s'parë mërë qësi se nuk i me tete. Hajë tëngë, si jem këna që allam gëzove, ta hongë drejtë që i shkullën që ke kryje. Hëvoj e lahper! Mirja, ke ka perma. Lahper! Qo kredi ketë në kja. Ka dollë sheqiri, ku më redit jaj vesh dhe gjak ma murëm, ka dollë e nalë të nashë ketëm, pas ka dollë nalë vesh penzion i për është. O kamarjer! So, a jenë dy kila? Pa, pa, i mota. Na ima ki vokë se rangë ta. Ha? Vokë a ki? E jo s'kam. O, dola të losë, të kështë është simpatik që e kështë avoshë. Për i mirijës është. Ha? Për i mirijës. Që e konë i ringë grua? Grua. Si, në tjerën hatë, ku i mirë është. Ha? Në tjerën hatë, pa përgjitë. Për i tjerën se të lakë që gjukë nuk hatë, përgjitë. Atmosferë e bukur, atmosferë plot gaz, jemi rikëthyër në këtë tavolin të debatit e të relaxit, Adelina Tahiri. Si e? Shumë mirë, këtu pra njëve, sincerisht pëndjem shumë mirë. Edhe njëherë mirë se ke ardhë në spektaklin këtu Odeon, Radio Televizion e 21. Qëfarë përbën Adelina kove të fundit? Kove të fundit, më konkretisht, është një lem që ka dalë shumë shpejt në për media dhe pëse... Unë nuk kam dalë, është hera e parë ekskluzivitet që unë dalë në emision dhe të regoj. Jam pjesëmarrëse Dancing with the Stars në Maqedoni, kam qenë pjesëmarrëse në Shqipëri, ku mora çmimin e produksionit. Dhe unë përfaqësoj shqiptarët e Maqedonisë, të Kosovës e Shqipërisë. Në Dancing with the Stars në Maqedoni? Po, dhe do t'jem pjesëmarrëse, besoj që publiku do të më përkra, dhe unë besoj që s'do t'ja marrë këtyre. Do të bëjmë një pakt, shumë shpejt do në japish numërat e telefonit, ose do të bëgjëmë zilin dhe... Po, do të dalën shumë shpejt dhe unë do të jem... Ne do të bëjmë tifo, edhe për mes emisionit për juve. Po, pa tjetër, unë besoj që do të kem përkrahjen, se do të jem e vetë mja shqiptare që do t'i përfaqësoj, dhe t'ju të regojmë të tjereve, se në shqiptarët kemi kvalitet dhe dim që faqëmim dhe të servojmë dhe që faqëmim dhe të. Si zjedh këngët dhe projektet? E veta, Adelina Tahiri. Sigurisht që është shumë problem shia e njeriut, sepse ne këngëtarët sidomos, kur marim një këngë, shumë përgjithësi e madhe, sepse unë personalisht për vetën të një po flasë, kur shkojnë studio dhe ndëgjën një këngë, më pëlqenë shumë, dhe ndalë me ndojë thëmë, a thu do t'i pëlqenë publikut, se sa do pak ne këngëtarët mundohemi të punojmë për stilin tonë, por ne këndojmë për publiku, nuk këndojmë për vete. Unë kam këngë cilat... Kam këngë cilat vërtet i kam dje shumë dhe ato këngë që mua më kam pëlqy personalisht dhe i kam dje më shumë su studio, ato këngë më kanë dalë më të sukses shme. Adelina, do të të pysë kështu. Katre gjera në jetë që kanë vlerë të pa fundme, familia, dashuria dhe miqësia. Sa jeni miqësore me njerëzit ju? Them sincerisht, jam shumë miqësore, jam shumë dashamire, i dua njerëzit rreth meje, i dua publikun tim dhe
Un gjithmon jam undu t'jem afer njerëzve të t'mi, t'jem afer familjes, jam shumë lidh me familjes. Pikrisht, sa jeni familjare? Shum. A jeni brenga familjes apo zgjidhja problemeve të familjes? Të dyat. Un kam dhe motrën e vogël, kam dhe vllahun e madh dhe vllahun e vogël, po un dallohem nga dy tre fëmijë, un jam më shumë lidh me familjen. Nuk e di arsyen pse, ndoshta pse jam më e madhja dhe mundohem familja gjithmonë të më kenë afër vete. I njëjti problem ndodhet edhe kur shkojmë pushime. Un kur është bëhet fjalë që shkojmë me shoqëri, babi fillon çan. Them babi s'po shkoj nuse. Edhe është punë që jam vetëm motiv dhe mundohem të jem më e afërt. Është pun karakteri, nuk ka të bëjë me asnjë gjë tjetër, po në femrat zakonisht çikat e babit, të mamit, më shumë me lidh në familje. Jeni e dashuruar Adelina? Për momentin jo, them sinqerisht, momentin që do të jem e dashuruar, nuk ka aty asnjë të keqe për ta deklaruar. Dhe jemi njerëz si domazdon femën dhe më takon ta kem një mashkull, jam 20 vjeçë dhe besoj që do ta gjej dhe do ta deklaroj. E din pse? Kur ju shenë njeri ju sa e bukur, jeni i kujtojtë gjithës si ajo, një nane i duhen 20 vjetë për të arritë dhe edukuar një djalë të mirë, të cilin ti për 20 minuta e bënë budalë. Së së dhja, ta si. Do shtaj mu më bënë budalë, se bojë më në ato. A ke Facebook? Po, kom Facebook. Mirë, kur fejoheshin qikat këty në ere, në adhoreshin lokume. Ju të rejat kur po fejoheni, djenë vetri, po ju dhoroni kanit blokume. Do të dëgjojmë këngën më të re të Adelina Tahirit. Kush e ka bërë? Këngën e ka bërë një kompozitor që kam punu në fillimet e mia dhe unë kam shumë respekt për te. Është Robert Bilbilov me tekst të Avni Qailit dhe këndoj vetë unë Adelina. Me tekst të Avni Qailit, Adelina Tahiri për ju, shumë dhurtë rokitje! Shumë dhurtë rokitje!